100 akvarium, 2 mbyten, 4 notojnë, 3 ngordhin, sa mbetën? Mos më bëdonë të rëni më. Mua thune sas... Një jeman. O, agron, jolla ti e me i mirë, agron. Mala, agron, ti e me i mirë. Qka jo? Agroni tha, një shije, ja më buë se amon një shije. Na jemi një shije kretë. Po në jam të rëndishë. Vetëm... Qka the? Vetëm bobele pëse t'ka po. Kom të rinë, këtu a fesë. Ja, kom i gjakon. I kom i gjenë dhe rajnë. Vetëm bobele pëse t'ka po. Na mytët kejt një, na mytët kejt. Igli është i fort, ma në shesja. A njës. 69 fëmijë si ka mujtë me i bomë o buë. 69 fëmijë, ej. Na shqiptar do më përkrau një me veti. Zbëja më... Vëllaj, bësmiti. Skeletit mi vesh, jak ne të lëkosh, qysh thiret? Pashe një... Në po për një mëson, ka bo, thet, kisha dit qa bohat me tis, kisha bo. Me cila shtete kufizohet Shqipëria? E me cila shtete kufizohet Shqipëria? Qa dihon asë... Vëllaj, në më përnon truni mo heq mu. Së vynë no, të nasë ditë të së vynë. O njës, më vynë dhe 1.000 followa dhe kanë 6 milion, bërë më vynë vëqë vëtë shpejt? So? Edhe 1.000 followa dhe kanë 6 milion. E më balcuj, e besan e këshyrë. Je posh posh dhe të disën të koptejt. Pyte për i rishin, sa thera ka më shumë, mashkullet të femna. Për i rishin, kush ka më shumë femna, mashkullet për femna? Qa? I rishin, kush ka më shumë thera? Qa kërën, e në tu. Mashkullet për femna? A qa kërën? Mashkullet. Luis, stajnë të unë. O, flakërën më ubre. Dojnë t'ina. Në përgjimë, se kërkosë në t'ina. Dojnë t'ina, përrejtë. Shab, ajnë pytje kom igli. Për shab, jenë... A qësh i thot në inzëllën Shqip? A i thot inzëllë? Ishull, okej. Ta shë ty, dë vjetë dëkosh, thot, ty do t'me t'leon që aty një vjetë, okej? E ki dëshirë një person me morë kënd kish qef, edhe i ki tri dëshira për shemull, me marë për shemull buk, pije, dohën, po thëmë. Cila që ato tri sani i kështë marë për kret një vit. Për shemull, merë orëz, të në vitin e ki orëz. Merë Coca-Cola, të në vitin e ki Coca-Cola. Që ato tri sani, sa i kështë... Po, më kështë marë një vit aty, në onën te i me kështë marë, më ka tu me mbomë ongën me më knaqë, auton, edhe... Ale po, edhe uj, edhe uj, kaq. Une Coca-Cola-n. Aj, kështë mytë Coca-Cola. O, e kështë jetu atë i flekroni. Pa Coca-Cola nuk jetë e. Une e kisha morë print. Bravo. Vëllë, në e kështë knojsh vërë u morë. Edhe flojt. Okej, une e kisha morë... Një person hajt, dykon, e kësha morë, okej, okay, tash i kam tre dëshirë për mi marë kështu, e kësha morë, uj, s'kam nevoj se uj e ka atje, e bëj ujnë vetë, kësha morë nudlak si pasta. Gjithë jetën nudle me ongër. Po dhe pasta, veç pasta. Gjithë vitin. Po të gjithë vitin, po se ka edhe peshqe, mund është me ongër edhe peshqe aty, mund është mi morë. E, tash, makaronet e kësha morë, telefonin e kësha morë. O, ti mora shumë gjona, da. Të ti bjetë e mërë me. E, ti më do makarona. Në telefon. Telefonin, bateri me mush, e i... Për gjithë të ju. Kosh është presidenti Shqipëris? Presidentja? I grishmërda. I grishmërda. Vëllaj nuk e di asë vetë kosh është presidenti Shqipëris, vëllaj nuk e di. Në kaj qiptohet jenë prezidenta, mini gutit ta? Bële po. Edi Roma. Në qiptohet... Prezidentja Kosovës, o Igëla, dhe kësha? Prezidentja, ola nuk e di, pasha zoti nuk e di.
E Kosovës. Ne shkruam në kazanë, çysh pëdë. Live me toni. Po nuk e di më njerëz. Shkruaj më shkruani kaftën e Kosovë, presidentja e Kosovës, ej. Cili qytet është më i vjetër në Kosovë, pyeteni? Vjosa Osmani. Po. Ai njerëz më hongë pyetja e jetës. Si Kosova ato 6 milion kam më met, kam më fiksim. A më me Albin Kurtin s'ka. Vala, Allah e ashtë një. Ej, që a bota një me këto që ka ndohë të trazirat për a dy ditë? A o që su gjëndja? Qysh? A o që su e gjëndja që ka ndohë për a dy ditëve? Që ka ndohë? Unë s'di. Nga je o igli. Greta, unë jam nga nënë e kanë pejës edhe bobën e kom shqipnisë. Malsorja është presidenti e Kosovës, po, le fiks. Më shumë e njofi Malsorjen se presidentin. A, që ta kipo një? A, është shumë të gërë? A, dhe mu? Ha? Njofi shumë, nuk njofi shumë. Dhe nuk njofi shumë njës. A, thash, më shumë e njofi... A, për njofi? Flakron, tha, më shumë e njofi Malsorjen, thash, Kosovës e presidentin e Malsorjes. Kosovës. Ka i bota e një Malsorja? Ska një që nuk e një. Me i thonë Malsorja, me i Malsorja kandidat për prezident, valla e fiton. Malsorja më u po qëta është prezident, ka i të pëntu në mirë. Igri, la, për shtes, Amira. Cili vetë? Dhe me i me gra, dhe me të vërtani. Igri, a dhe me knu? Po, valla. Ajë të la. Po di me shqip. Na, gjemënisht, hajtë gjemënisht. Edhe gjemënisht, di. Po di, po di shqip, di shqip. Hajtë. Hajtë akë në një konë shqip. Ase vogël mëj, ase madhe, qën ke qupë për më na musjarë, osa të desha dhe të dua, moje mi rrën. Tararararan, tararan, tararan. A e kënova mirë njës, një më vitë këtu. A e kënova mirë. Super. Je kuq pak, se kënova mirë je kuq. Jo, për sikletit. Ti dhe shme shku të Voice of Germany. Po, ala, i be shku aty në pitej. Ne, i kja, a ishe shku që... Kam i vohë këtë beshtekin aty, i kësha i live, i kësha vitu aty. Krejt postojnë s'ka knu, për ka recitu. Pala, dhe ke mungë shumë shkrujnë. A më maj madhë jo konë Ibrahim Rëgova. E vërtet. Po, Ibrahim Rëgova, edhe Ibrahim Rëgova në kohën e luftës, u ka tut, këshkoj ke serve, tik, tak, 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 këtë tutke. Që shka po? Ibrahim Rëgova, shkoj ke, bizetaj ke me serve, midis luftës. Ate e shko më rëzik. E bone kë tik, tak, tik, tokin. Oh my god. Lerni politikës, joni shkujti, lerni politikës, asini ju për politikë. Vëllaj për politikë, o më knaqë, me folë, me bëmë apet për knaqë. Falë më këture. Rëni ju, rëni igli 5.5, mi falë vjesë. Rënjërë.